Ministria Lituaneze e Mbrojtjes ka analizuar tre telefona shumë popullor të cilët janë prodhuar në Kinë dhe që shiten aktualisht në Europë. Bëhet fjalë për telefonat e prodhuar nga kompanitë kineze Xiaomi, Huawei dhe OnePlus. Autoritetet thonë se brenda telefonit MI10T 5G të kompanisë Xiaomi kanë gjetur një pajisje e cila përdoret për të bllokuar fjalë apo fraza që një përdorues mund të kërkojë në telefonin e tij. Mes tyre zëri i Amerikës. We clearly saw that all those keywords u bëj qartë për ne sipas këtyre fjalëve kyçe qëndrojnë motive politike. Në listë përmenden fjalë të tilla si Tibeti, Tajvani, Demokracia, Shtetet e Bashkuara dhe emra kompanish, mes tyre zëri i Amerikës. Companies like yours are mentioned in that list. Xiaomi është marka më popullore telefonave inteligjent në Europë. Ekspertët thonë se edhe pse pajisja ishte e fikur në telefonat Xiaomi të shitur në Europë, ajo mund të aktivizohej nga distanca. Lista e fjalëve të bllokuara duket se ajurnohet vazhdimisht. Në kohën e nisjes së lumtimit në të kishte 449 fjalë apo fraza. If we compare the list which is currently and with the list Nëse e krahasojmë listën aktuale me ato që kemi analizuar disa muaj më parë, shohim dallime. Tashmë ka shumë më tepër fjalë. There are much more words now on the list. Edhe shërbimet gjermane të sigurisë kanë nisur gjithashtu një shqyrtim teknik të telefonit kompanisë Xiaomi. Përfaqësuesit e këtij të fundit nuk ju përgjigjen kërkesës së zërit të Amerikës për komente. Kompania tha këtë javë se po angazhonte një ekspert të pavarur për të vlerësuar gjetjet. Ekspertët lituanez zbuluan se telefoni kompanisë Huawei, model P40 5G, mbliste të dhënat e përdoruesve, përfshirë se sa kohë kaloni në përdorimin e një aplikacioni dhe i ruante të dhënat në servera jashtë Bashkimit Evropian, për te jurisdiksionin ku zbatohen ligjet e bllokut lidhur me të dhënat. Analistët thonë se platforma zyrtare digjitale për shkarkimin e aplikacioneve e kompanisë Huawei, e quajtur App Gallery, i orienton të përdoruesit tek aplikacionet që përmbajnë viruse. Në një deklaratë, kompania e thezërit të Amerikës se Huawei është përmbajtur gjithmonë parimit të integritetit në përputhje me ligjet dhe rregullorët e vendeve dhe rajoneve ku operon. Mëtej, kompania shtonte se këto aplikacione janë gaburime në dispozicion të publikut, kështu që përdoruesi nuk është i detyruar të shkarkojë ato. Lituania u ka kërkuar punojësve të qeverisë që të heqin nga përdorimi telefonat Xiaomi dhe Huawei. On the basis of national security, really we are looking for ways to protect our state. Për të garantuar sigurinë kombëtare, ne po kërkojmë mënyra për të mbrojtur institucionet shtetërore dhe ato që punojnë në fushën e sigurisë, për të dhënë atyre një shans për të punuar vetëm me furnizues të besuar. Kur bëhet fjala për konsumatorët, ne u bëjmë atyre rekomandime, sikurse që të shmangin përdorimin e disa aplikacioneve të prodhuara nga Kina. Pekini nuk ka bërë ende asnjë koment mbi raportin. Shumë vende perëndimore, mes tyre Shtetet e Bashkuara, nuk e kanë përfshirë kompaninë Huawei në ndërtimin e rrjeteve celulare 5G, dhe kjo për arsye sigurie. I think this research is in a Unë mendoj se hulumtimi ynë ishte një ilustrim se si duhet shkojmë përtej diskutimit që lidhet me sektorin e telekomunikacionit, e të mendojmë për sektorët e tjerë. Raporti vjen në një kohë marrëdhënies të tensionuara mes Lituanisë dhe Kinës. Të dy vendet kanë ndërhequr ambasadorët respektiv, pasi Tajvani dhe Lituania kanë rënë dakord të hapin zyra diplomatike në kryeqytetet e njëri tjetrit. Kina pretendon se Tajvani është territori i saj. Pekini ka ndaluar transportin e kurdhor drejt Lituanisë dhe ka pezulluar licenca tregtare për kompanitë lituaneze. Këtë muaj, Shtetet e Bashkuara përsëritën mbështetjen për Lituaninë, përballë atyre që Washingtoni i ka quajtur praktika kërcënuese ekonomike nga ana e Kinës.